Këtu tek gjimnazi Pedripe Joani në Pej, afër të cilit është duke u ndërtuar edhe objekti i ri, dje gjatë punimeve ka rshitur një pjesë e dhejot, duke lënë kushtu një pjesë të madhe të qytetit pa ujë të pishëm. Kjo, pasi që rëshqitja e dheot bëri që të dëmtohet gypi, prej të cilve furnizohet një piesë madhe qytetarve të Pejës me ujë të peshëm. Mirë poj me njëhershëm ka qenë reagimi kompanisë përgjegjëse për të sanuar dëmin që ujit i kthehet një piesë të madhe të qytetit të Pejës. Sot me mëngjes, kemë arritë dëmonë mrena 2 orëve me evitu prishjen. Normal që është një regullimi përkoshem, po të e pas parasysh që mujë në arshëm dhe më honë, është projekti i gatshëm që ka mu të ndërru për mu ndrua i gypja asbestit i gjithi. Për qëtë orar, ka shpejt, dhe më honë, për qëtë ko ka shpejt e vetë mja zgjidhje ka qenë që ajo, me vendos një gyp polietilen, me lidhë, për kësirë, dhe më honë, vazhdojnë furnizimi normal. Mesirash ai tregoj se për shkak të thellësisë së madhe të punimeve, gypi kryesor nuk ka arritur të ruhet nga mosdëmtimi. Ndërsa përfaqësues të gjimnazit Pedripe Joani tregojnë se problemi është sanuar dhe se themelet janë afër përfundimit. Punet cilat duhet kryhen, afati kohori jashtë është 2 vite. Kështu që gropimi ose themelet e këti objekti të ri janë në fazën e fundit. Uji i peshëm është kthyer sot në orët e pasdites.